Përshëndetje, shikues të nderuar, në radhën e këtyre transmetimeve të këtyre materialeve ekskluzive, i vjen radha edhe një ekskluziviteti tjetër, ka të bëjë me duelin e fundit për titullin e kampionit të botës ndërmjet Javit Bajramit dhe japonezit Takenori Honda. Ky meç është zhvilluar në Lucern të Zvicrës, në sallën Swiss Arena, Swiss Life Arena, ku ka të buar dikun afro 1000 shikues për ta përcjellur këtë duel, për të përcjellur edhe një herë luftën e Javit Bajramit për titullin e kampionit të botës. Do të thotë edhe një transmetim i kickboxit, do të thotë me kickbox jemi shëshuar dhe javët e fundit, andaj një ekskluzivitet tjetër vjen edhe nga ky duel i Javit Bajramit i zhvilluar, si që thash, në Lucern, në Swiss Life Arena. Në të ishin të buar dikun afro 1000 shikues, si që do rendi në këto lufta për titullin e kampionit të botës, valojnë flamujt, po atë në njërën anë flamuri i Japonisë, në anën tjetër i Zvicrës dhe i flamuri kombëtar, flamburi vetë në të cilën imbron këto titull të kampionit të botës edhe Javit Bajrami, Javit Gentleman Bajrami, i cili është përgatitur maksimalisht për këtë përballje dhe përgatitjet e ti i bën në Holandë, pra për të përballur me sukses me kundërshtarët e ti, me japonezin Takenori Honda. E dihet se çfarë fuqie është Japonia në kickbox, andaj në këtë duel Javit Bajrami do të ketë një punë të vështirë, duke pasur parasysh që për herë të parë para një shikuesve të shumtën shqiptar në Lucern janë të buar për ta përcjellur këtë duel të radhës të Javit Bajramit dhe shpresojmë një sukses të radhës. Himni i Japonisë para duelit të Javit Bajramit Takenori Honda. Përshëndetje, shikues të nderuar, në këtë mbrëmje të kickboxit do t'ju prezantojmë luftën e Javit Bajramit për titullin e kampionit botës kundër japonezit Takenori Honda. Është kjo përballje tjetër e radhës e Javit Bajramit e zhvilluar në Lucern, në Swiss Life Arena, ku janë të buar diku 1000 shikues për ta përcjellur këtë luftë të radhës, mbrojtjen e titullit të kampionit të Javit Bajramit. Çdo gjë dim sa i përket Javit Bajramit dhe titujt të fituar. Në anën tjetër, Takenori Honda është kickboxer japonez i cili deri më tani ka zhvilluar 19 luftra, prej tyre 13 me nokaut. Do të thotë është një kickboxer mjaft cilësor i cili deri më tani nuk ka psuar ndonjë humbje në duelet e tij. Është më i gjatë se sa Javit Bajrami, është me peshë më i rëndë, me gjitha të vlenë të shojmë, është kjo raundi i pari këti dueli nërmjet Javit Bajrami dhe Takenori Honda. Të rezervur janë të dy kickboksierët për të parë se qëfar cilësish ka një